Të dashtun prind, çdo ditë dile, merrni fëmijët, e shkonin mesh, merrni pjesë në mesh. Edukoni e mësoni një këtë vërtet të jetë madhe, që çdo njëri për nesh jena eklesia, do me thanë të thirrun për me ndëgju zanin e Zotit. Zanin e Zotit i cili i flet zemrave tona, jetëve tona, shpirtit ton, sepse kisha nuk janë gurt e ftoft e mërmeri e plakat e bankat. Kisha jena na, zemra jon, na jena tempull ku Zoti don me banu, don me na ushqy, don me na mush me pranin e birit vet, e do me na dhon jetë. Merrni fëmijët e shkonin me ditë dile, edukoni me Krishtin, rritni fëmijë me Krishtin, sepse atëherë kanë me kenë gjallë, atëherë kanë me kenë jetë, atëherë kanë me kenë më të fortë se e keqja, më të pushtetshëm se çdo gjë tjetër. Atëherë keni me pas jetë, kanë me pas jetë, e atëherë keni me jetu ashtu sikur se Zoti kërkon, me bekimin e me marrësinë e tij, e keni me gëzu e me trashëgu lumnin e tij gjithmonë.